Policisë Kavaj në vijim të punës për goditjen e paligjshmërive në fushën e vjedhjes së pronës dhe pasurisë, organizoi dhe finalizoi operacionin policor të koduar Foreng, si rezultati të cilit u arrestua në flagrancë shtetasim inicialet, AS 47 vjeç panues të Vlorë. Nga hetimet hetimore, dyshohet se ky shtetas gjatë periudhës maj-qershor 2024 në 4 raste dyshohet se ka vjedhur banesa të ndryshme në Kavaj. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për hetime të mëtejshme.